këtë Unë version jam ordiner, tati, jam edhe bastard. të thuash që Të 70 gjitha ditë këto kjo mbaj vajzë për u mor vete me mua. dashur dhe 70 bëj ditë, lojën. Ti në si lojë të ke çove rënë. herë me i thënë Ti asaj në lojë pusho ke të rënë. të Ke vi qenë turp, ke se neve qenë e shpjegum me kryefjala, prajë, e shkove te shpjeguam që dashuria. unë me Ke ty mbaru po punë. flas, Ke po flas, mbaru po punë. flas. Mbaru po Si nuk flas. u Çe do çove, flas? Po flas unë. po Po, dëgjojmë. edhe po ta them në sy që ti ke nisur të lojë si kryefjala e Bigut, përfundove tek dashuria. Jam shumë i lumtur, jam shumë i lumtur, por në lojë shumë, shumë i lumtur. Shumë i lumtur, jam shumë i lumtur, po ta them sinqerisht, por jo. Por në lojë e dashur ke rënë në sepse se se ke rënë, se ke rënë, sepse ishe protagoniste për lojën dhe tani u bëre protagoniste vetëm për dashurinë. Dhe dhe bravo qoftë, më bërë më bërë shumë qefi. A mbarove, Kaq, mbarove. kaq, Dole nga një kaq, prajmë që ti kaq. pretendoje që kjo vajza ka ndjenja për ty. Nuk pretendova. U flishe, u Të flishe. pyeta, të Vazhdo pyeta. kjo histori.